It's your birthday. Mbi supe i rëndojnë 8 dekada dhe 3 vite jo të lehta. Shqimthaci emocionon me dedikimin për nënën e tij në ditën e saj më të rëndësishme. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi përmes një postimi të ndjerë në rrjetet sociale i ka bërë një urim emocionues nënës së tij në ditëlindjen e saj të 83. Krahas një foto ku shfaqet me nënën e tij, Thaçi shpreti lumtur që nëna e tij arriti të përjetoj ëndrrën më të madhe të të gjitha nënave të Kosovës, lirinë dhe pavarësinë e vendit. Ja dhe postimi plot i Thaçit. Nan, gëzuar ditëlindja e 83. Nana sot i mbushi 83 vjet. Mbi supet e saj tashmë rëndojnë 8 dekada dhe 3 vjet jetë jo të lehta. Na ka rritur me shumë përkushtim, duke na e mësuar dashurin për njëri tjetrin, për familjen dhe mbi të gjitha për adheun, për kundër vështirësive. Në çdo hap të jetës sime më ka përcjell bekimi saj, më ka përcjell këshilla për një jetë të ndershme me dinjitet, sepse njeriu ka vetëm një jetë. Jam shumë i lumtur që ajo përjetoi ëndrrën më të madhe të të gjitha nënave të Kosovës, lirinë dhe pavarësinë e vendit ton. E përjetoi ëndrrën që mbesa dhe nipri të rriten në Kosovën e sotme, të qetë dhe me ëndra si gjithë moshatarët e tyre kudo në botën e lirë. Sot nana është rrethuar me dashurinë e pakufishme të trashëgimtarëve të shumtë, të cilët i dëshirojnë shëndet, pleqëri të mbarë dhe lumturi të pafund, shkruan Hashim Thaçi.